não sei como te ajuda. Pô, pô, dá-se a menor, pá, desde estou de conta. I am alive. I am alive. A penissa. Ready to die. Të afternoon, Pikteta Fan Radio Prishtina. What's up, the freestyle show. Yeah, yeah, it's your boy, Zhita Gjeore and Skinny Kid, no what, name. What? Njoni pa amën tjetër amënin matë mire vore, se t'ja njës me një dësë me njërë. Dëgjënca, jena bu dëgjënca këtë. No name dhe Zhita, fanderit që keni ardhë. Fanderit që nga ke thirë. Fanderit dhe për juve për ftesën. Një karikë s'na ke lonë që të për t'pome, se kena me mytë bita dhe vëllohë. Ta që shqipu të një mytë repera. Ja repera njerë s'po kopëm e ta. Bekte nga ta, shdo kështë. Kepo nevoj për repera. Kena nevoj, alo. Pa një, pa dy, fjallur të pëllore, po fillojna, kush është një pari? Merdran, ja, s'jo mirë diqka. Hej, këthe na bitën për fillimi, DJ Dos in the building. Yeah. Fesh edhe pak beatin, a vësht një trup, ne? Yeah. A bën edhe një trup, shto t'i rëtësan, ja? Yeah. N'kimo t'u pi gas, 80% të hëtë, yeah. Bish adep, shërë dhipit tën, në dash të mu prish me dhe pëtem. Edi e bën t'i për lek, edi që për lek vjen, që do kur t'i nuk vjen. Unë kom u koni posën 5 gram e këm gocën, këto u bishës vetë u shfoqën, ama s'ko këtu mu shfoqje. Kjo nuk këtë e otë, respekt për ty talent. Please work harder, kur kana ti po vjen. Star që kur në rollën, ne bëjën për ekipën, ne bëjën për ma hollën. Qashtu qysh për nina, qashtu pe thëmë më fjollën. Një minut heshtje, ta mësë instrumentollën. Killin this shit, mor akuzën e përvrosën. Heki tula kryta punë, shkuva ftufa pak vorsën. Ka zëllit kejnë kujtes, kur ka ungta jo kanë qosën. Live longë më të se getrish e kumbosën. Yeah, yeah, dhe për të i kjith shit. Jon kanë thirin mu fantozën. Në veqin ku në big e ty, sta jep i rostin. Mu winin erë dustin mu më tha. Making money won't stop, making money won't stop. Në 100 gram të i end me ne pick up. Rin traps dan club, se lupin me kon inta. Shit është kishe kinga, jen fake e ma shumë. Se në 100% këta, you just a bitch now. Yeah, paid in full, më thirin kate mu money mish. Kimo hood, full good, e bëj kitë sen regullisht. Tipo në për kur gjë hish, dhe pay me for the shit. Sma një kori mu aves, sma një shka të treges. Nëse si të full për numra, telefoni lem. Shon e kur, zbi për kurva, money over bitch. E për të mito në test, ma mirë mos mu buar me. Qikë që jem mu në thak, ja, bëj na fal edhe një versi këna. Ha, ej, shumë interesant. Edhe një, edhe një, edhe një. So, so smutje të t'inglua. Ja. Për dikën që o rilë ta repera vrenë renë. Ma hollë dhe ma zësh në fluturujnë pa lejnë temë. Mo nëm këpjën të dikën ama se ki i tejnë temë. Nëse në lypë ti ma hollë pa pritë mas ketë një dhe në venë. Sa shkryjën e pa lekë, asni herë, asni versë. Si e mune blënë, gjyra ku që o konversë. Ilegal ose legal, tash po rilën dikën mes. 100% jem unë rilën e për kongë që i qesë. I këm dë hit mena që gjoku me gjak e lojt. E martesa me mu është gjithmonë co kujsoj. Ajo për të si që një temë nuk e moj. E jeta jam o knasi që me tëmë nuk e ndoj. Porja është first and gear, porja është princip kalin në që anë Atlantik. Për me mujt me morën kje dripni, pasën një në blengni. Pasën një në butë i konë në blupin në ukrip. Qështu jam në dit për dit, je fresh si mentët. Fresh si orbit, kur nuk dijon qa o bëlle. Hupa dosin në vërdoz, njam të mira në arkivëll. Jeta po vazhdo një thëmë, dosit tem tjetër. Klut nga ti vesh fëll, të shëtit në Stockholm. Të njek lek e gërsir, e luoni e simbëll. Ki qa duhe jetë matë mirë, halo heret jem për vër. Menje të mësil, menje të mësil, menje, menje të mësil, yeah, yeah. Yeah, yeah. Shpiko ma pak që të storjet s'ti tekstet. Qysh, shpiko ma storjen. Më zakonisht të bëj sene të vlo qysh nina ditë në qysh është. Kitë, a dim po shkjo kumë për një me. E kumë shkru për emision, kështë se kumë. A po? Se kumë kumë nga një sene. U kumë veç storje që i kumë lidhë për jetës tem. Ku sa këtu nga dhe kumë bo. Edhe qdo sene po, rrilë. Po po, o, është e vërteta që. E vërteta për du me thonë që është kejtë rrilë. Se bëj, me buën e asë për rjetës e si ojnë. Jo, nuk ka puna, aty është puna që edhe kur njerë kur e shkru në sajnë në vetë edhe kur e repovat, adë në qëtë ashtu për zamrës, adë në vrejt, ke që e të e qitë krejt, qa ki më rana, qa edhe t'inglesh është shumë smooth edhe pse patë shumë story, një 2-3 story kënë më rana që sa i rëpturës. Po, këzha. Qa jo kështë shumë nice. Në sen qa
Çka? Pasë një anë isha. Nisan qa kësha dorët në shtu. A ban? A ban? Po, disho në përshonë në shtu kësaj në kamerë fatë. Hajde, nisan qa kësha dorët në shtu të zhita që e vlerësaj shumë. Është puna që soj që e rëta e puna shpirtit të muzikës. Të shkoni trash pak si big, ja? Valla, ko gjo... Tjela ka bo një onë një komend se këmë qikë një kongë, këtha Qif shabja i gjinë që atë këtë shëtim. Po, shumë soulful kështë të rëpturën. Shumë... Që ajo është, adin që jam ka pëlqy gjatë të kërë, edhe i këmë thonë i sholla kur se hu për diçka që kur se hu. I sholla dhez. I sholla dhez. Edhe po. Panim njerit. Ta shkojnë a pak pa amën. Shkojnë a pak pa amën. Pa titull. Vesh a bën, a kësht bo dhe gjuset në mërën? Së ma erë të kja sjafi, sjafi dhe gjuset. Gjit bitit, do më thonë, më s'me një unë e kur gjo. Ja, dhe në pak se shtire nisha dhe drumë ca pak. Eminem, any man. Një dë, një dë. What, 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 aha, yes. Tën, tën. Edhe pak bitit. A jena mirë? Yeah, skinny kid. Wow. Përshëndetje nga rëd... Prejtë se ko ka refrejt. Ajë, këmë. Përshëndetje nga rëd... Prishtina jemi linë direkte. Keni dëshirë që një ekzekutime me vdekje. Keni dëshirë që një se qësh njeri prehet. Sytin zerën masi që kryti heket. Jëmë rritë në përlendina të engu bareshën. Prejtë se... hu pareshën. Ftyrën e presht, as një femën s'po ma hanë. Pe këtaj dy njën mrapsht, masi vet jem mrapshtan. Jem dip që kom qep me bo skandale. Shkojnë spitali natën, kopi flet që kanë probleme me primari. Kom provu mi anstak edhe vetën me myt. Sa fillova me dek, s'lojnë me dek shqiptar, gjithë të të najt e kryt. Dhe kroj pa vedije, ga bëj se i vonë kom lind. Shpis kanë prit që një dit kom u rrit, fmi im rrit. E me këtë rast, du mi përshëndet, që s'kanë përdor këndom, thjesht për kanë kryu një fucking legend. Këzeni men që me nën që më dzën, leta din zhjit që forto ka ga bën. Of course, bitch. He's fucking crazy. Yeah. He's fucking crazy. Okej. Që shumë vjetë të uqunë 7 më nxes, si vjetë po marrë diplomë, për sensë për mvyni, bona 65 vjetë. Profesorin që më kanë rëzun, leont anatomisë, në zunë ashtina mi pa me sytë vetë organit të ti. Tanin kry qarna, dalë shoj panca, shkepi boksa, shuplaka, shkelma, shpulla, plakap, shpak me motek, dalë në shesh pa brek, gjyk si njash qel, s'koj kënoj serenat në tretnat që ljec, dashrin e pash për herë, par në shikimin e par, shikimin e dytë ermamon njoni me një x6, shikimin e tret hupi mos e pash, nasht, se në shikimin e katërt mu kish dasht mi vra. Jetën e kom atë fakta pit nëse parlament i shtetit. Ne problemi jemi, sa në qenë problemet ledrit. Që ata marrë drogë me qësu sistemi nervor. Edhe pse pëm thojnë skinny së është mirë që ka jetë të bo. Këzeni men që me nënë shumë rëzën. Leta din që fërë të kaka bën. Tell them it's fucking crazy. Crazy, bitch. It's fucking crazy. Crazy, bitch. Si kameleon gjyrat i ndroj ftyrat. Tratar, i pabes, fantazm, smqet pasyra. Tanzot të dashërën ty t'lion depresion tron. Sa që t'shti me ngua fremu qiqin. Ne undam, tep tepër i vram. A fucking retard. Nëse kejt bota fillon me hes ndjatë në therin majt. Synin e und, senet e mija i lomë njan. Lypin e përkojshi, si kur më kon fucking gjakovar. Edukimin në një nivel me përdhes. Kongen e kom blyn kerozin. Normal që dhes. Poraj, normal që dhez, se babën e kam ko gjatë një pëshë me nanën të vetrej të resh. I ri tazës, një orgazëm, zdi shprazëm. Kun bit me dasëm, rasëm, pideke e kthejmë dasëm. E me shëra fjalla nëse dikush pi juve ma shë babën. Thuni që mësë mja marë tyre në kom nu maskën se. Këzeni men që me nanë që më rëzën. Leta din që fërë të nanë o ka gabën. What? Tell them shit it's fucking crazy. Crazy. It's fucking crazy. Oh crazy. Këzeni men që me nën që më rëzën. Leta din që fërë të rënë o ka gabën. Gjens, tell them, I'm fucking crazy. Yeah, yeah, I'm fucking crazy. Këtë një atë gjithë një amën që sushë. No name. What, what, what? Hey. It's your boy Skinny Kid, yo. Yeah, fuck. Put me rimat. Gji, kur pishkruen sto sanë, përshamu sto që tenenet, tenenet, adën, a ju shtran, a e ki stil të rëpovatmës? Që tash, ko gja vonë, i kom pa do kritika komente për punë të veshit. Adën që kështë po kom probleme, po kom probleme me bitin me ndjek. Edhe kështë të doktori, Bilizhita ma kalzoj një mjek. Po, tos mësë, tha me frimore, tha po ki probleme. Edhe e pashtë tana,
Qesha... Po punë zecëte. Po punë. Jo, puna e flowit është që më nëna me deliver soma muhabetçki. Apo din, muhabet, like we talking, apo këptan, nuk është veç për me një këbitin, qësh unë e shop, pikpamin të me stilin të deliverin që du me bërë. Po me këbitin edhe me aja fat melodin për me zonit, për të me pas zonin tënë që të një bite me flajt në zotonin, jo të të bite. Exactly, exactly. Qajo është qësh është shop. Edhe shumë mirë, shumë mirë të njëlloj, edhe rimat shumë të mira dhe... Thanks, G. Avdim pas kështi edhe sign of funny, that's what I like të reperat, ku munohen me kap një tempo, tema edhe serioze, po ka shumë sign of funny që e bojnë një sign shumë mirë. Pak me thyat. Ku po du me full për në name në vlo, është vetë një artist që ja respektoj ma spore dhe kënë njëtë, ko shpirë. Po ka dalë si e dosta ju tash të së thune se du këta, nëse du këta. Po ma, që anë qësh neve, na, po në me, na i na njëftu kitë rasësh, së, na, Yoda që kjo është producin dhe Yoda që pa të, shout out Yoda. A i Loda, shout out. Kjo na ka njëftu neve, pali, që shi e në mira, usho. Kjo na ka njëftu neve dhe për në me, ma shumë na ka lidh puna, po qajo që s'ni që kena build është për punës, a dhe në zakonisht a ke po, këtu partneri që buën muzikin, fund pëndohen pak noqë, na, për kundra se, by the way, do të me kalzu, në nejma me kalzu, na, që pëndohen të rrure, jena të përgatit një album, i kena bu dikun 30-40 bita, jena më përgjede, kongve në të vejt, bëse kanë me dollë, një ujnë gjëzu, që ti kalzu me tekst në me ketë vloja, një kongë ka me dollë bëse në Mars, jena që sa shëtë pak nja me jenë shumë. Mars. Pali. Ose profesor, ashtu kështë dita, një dita grus, të rrë, repera, vëra ka një lule. Edhe, besë që ka me dollë dikur në Mars, s'pëdi okay. Kur, të këshyrim dhe i sot kërinë senet, po thëmë, qak, s'kini po kësi dy shë vëllo, po vjen që nami ju ka dhuve. Ani, derit vjen koha, aty po vazhdojmë me zhitën, të gjyrim që anë ka pregadit, halo. Gje, bitën e dytë. Ta shë biti tjetër, shka na. Vecë okay. Zonin pa, apo po. Bitës. Hajde, qaj. Ajtu e një bitën mirë, sa. Yeah, shumë. Kena me bost të fjallë të urtë, ajtu e një bitën. Yeah. Oh, yeah. Skinny kid. Shita. Yo, zhid. Yo, zhid. Skinny kid. Yo, zhid. Skinny kid. Ej, mos t'i shkun për shi, s'kish po s'kuptim kjo djel. Mos t'i shakun në në bru, kur porën se kësha njek. Mo t'i vëmi t'i reperat, ma t'miren ata me nëzir. Që më notën mu pëj gjumit, e bëj sy m'shel. Kurën vetës mes, venin ku kesh, thirët hello nërth kur dekat vjen. Ma shpejt se një ekspres, ma kompleksën qes. Ma shumë kila se fitness, ku shtiro me ndru. Edhe nëse jeb stres, to ma bish, hajden dhumën e njejt. Tretin kat, kalze tyne nuk në shuj kontrol. Unë s'jom argat, cause brothers can't believe I'm a skill argat. Pa për pëzis on miligram, ndullë mu krat. I kill pain, like Max Payne. Let më vrejnë, gjitaj mer kate. So që reperat venat i prejnë. I leave you wet, ma wet se kur losh në deti. Aftësit e mi atë bujnë ty me full vet me veti. Nona më thiri mu në tel, ta kalzon ti ajen veti. Fuck it, mi kish zonë më keset. Për fun një kreveti, unë në sub zero. Gjita që shdush të rëm vjen njek. Yeah, rap më vjen let, yippie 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 yeah. Qit mi splitha ti pi kate, qit mi dhipa ti shi kate. Bring it back yo, qa qesun tre e syne blane. Fuck your feature, hey, slupi me mri me zër. Ma shumë rima se që ti kikime flëk. Cejnë shpina gjënë sina, ama kjo nuk është për. E qana bina është vetima katastrofa plët. Yeah, yeah. Me t'njoj të gjithë na jem ka lisa. Këtyne dhe i pruna me hongër tape kanë krize. E pëse dhe i pupin? Yeah. E pëse dhe i pupin lirështë tërë egzorcizën. What? Zhe një pyshje të shkurt. Shumë sa një mirë. Për me lidhë me sta që a repovati kur që përshamën qëta kër e kërë shkrujt, a e ke menu një person të caktum? Kështu me ja dedikut i vërra? Përshamën shonë jam një reper që ty të shkën nërë a shumë dhe... Me të kazu drejt mu s'ko asë një reper që më shkën nërë a pëse se shë kërkën ka... Jo kategori ta me thonë që një maj miri, po... Dhe që përnë atë vetë, a përnë ndrejtimin tem edhe rëm stilin tem, dhe që këmë bukë kështë përgjësi. A në qështë unë e këmë përcil muzikën për thmi edhe muzikën që këmë bukë kritik për e pera, se kurse nga përqy që a këmë bukë, dhe për në mesë se është një që mëjnë me vlerësu me thonë, për posë. Okay. Me në mëself, a përden tjerë si dhe se, a ma kështë se a dedikoj, nëse më rëpër është personalin. Po të pëngoj kanë këta me kontrata me sene, mora dhe është të gjatë tekstet. Okej. Ja ku mja gjithë një amë një sërë që i bëjmë se. Faruk, ku mja lonë. Dhe bëjgjën së ronë. Faruk, Faruk, ku mja lonë. Dhe bëjgjën së ronë. Trigjën së, ja. Hajde, Snoop Dogg. Nothing but a G, thank baby. Nothing but a G, thank baby. One, two, three into the fold. Skinny kid është gjitha të drop, kanë i në ta fore. Yep. Aha.
Live and local, baby. Jam, njeri qetë, kur qëtësona me take, e kapi besnik qakën për qafe, me të tata i kafke, po bëj aktet pa falen këtë partrake. Jam, tu palu piva për asfalte si librat në rafte, nëse do pa që duesh me bolu, po dasht mu me mgull fat në parin muj, si këm linë, u munove me gju drejt, po vet po të bret arma, se ashtë njësë kanë menu që unë i jam, let karma, pa drama, mësë i lypni mamen, se vi afshi nanen, pith pith martin të hanen, baben, kur falni për mu manet, mësht armen, me gisht kamze, se mund me t'kris pa prit në kateranen. Ras special njëkt po dojnë me mbo ekspertizëm, smuja jem po thoi në shte për gjitëse, s'po din që shme qujt kanë pru specializëm, ali e na gjitë po konklizojnë së realizëm, dhe që zoj kontroloj fmitet une nuk kom faj, që kur më shojnë thojnë, mam, po du më bo si qaj, ku legjikojnë fjasht t'i bjend që ti e kon faj, ti esh nalja t'i vinë radion rjetën edhe nuk i mo qka, ti mo një rnek me marë, si jom komplet ti marë, qas i djali qas një prins ka shef me pas, se si kur tërsh si unë vishë edhe njën këtë jet, pa një dit këtë bot ish du krej. Okay. We drop it, I'm doing it. About to do it. Yeah, I'm going to do it. Yeah, I'm maskën e nëj veç se përngjoj me e nesu i kanin. Kur gazetartë më thrasin e mpysin për vepra, zishë shmu përgjik se zdi as vetë qushkarin dali. Na shtam për cilë fati, po apet, ja bre shfati. Me pas fati shafon vend nga i politikanit, që i thët gjithjo politikës, a më pro ka riks. Normal që po, kur i merë 1,000 euro rogën cips, se në trakit zbën njës të nën ditë për shën, ditën e funit mujt qohet në folë filozofan. Tani, unë ku mos më bo nervoz, pa pun vjedhi, vras njerës, des në drogë në vërdoz. Ku mos më bo plashka, me kop kafka, me zër me nëzon vasha, në këto kod vrashta. Kështu që mos më gjyka se s'ki drejt, ose gjykam se kari s'u ma. Gens, zua e një. Nice, man, për në njëra dikon të ture, po vatë për politikanët të i diserat, se... Jo, dikon për skurë, se na më shusë... So, me të t'ja ulpi bëdhën të për me marë parën fëshata, ma sa njëna, me shku me kënu atje. Ja, u... Dhe vazhdoj me... Edhe plus për nga të nëzërujnë, tasha, një po marë. Ku. Do të mësill me lepang, nguaj. Super lepang. Ej, para me në Jamaika, që ke ide. Me cënzurojmë repera. Ati e cënzurojmë politikën. Komiku në pyrë, so fjolla për gjim. Besë ma nek shit, ka me kon him. Shake dhe shit, so fjolla për dyng. Ma në fund, ko me moj zë prem tim. Këta i ki qutu në notën, tuk shyrë mësë për ma nolin. Flakën, union the way dhe ty ta lozallën. S'nol nga disa dhe gotu m'shpallën. Sen i parë, gajt e paret. Qupu në LA, lafet m'ke pas me t'mi. Tujnë do hallet, ju thashën e t'mive, po hina nolin. Kthejna në loqe, triple double, policia e tëm. Për lek që e bënë, ma e më tha që s'di kur e bëllën. Halë und, kur nuk n'gëpën, për pare be running. Shpejti kapë, ma t'kytu na und. Da si Benny Blanco në shisha gajnë. Ta më thëshin largo, yeah. Këta më thëshin largo në t'fure se s'mes një në qaf. Tu ty mus po bojën rof. Rullën e pikës e gjirof. E di s'ko këtu ma t'fure t'vër doll. A jem tha për mu që ka me nënti. Me kong të tua jo killin me soft. Dhe zhita dhe bua ma li duk nasi zembe. Sha tu qik në nas një herë si bëndi. Be back with honey berre. Tha pi du lek di thash hajde ti meri. A qes ta bëllini të mkapi ti mlerë. Fi bëja mici me kong Halle Berry. Snon a derin xar zero. Plugu Meksikan perro perro. Fluvi qër flok kur kopi dinero. Gjujën pe lok si Del Piero. X jam për dikën tjetër mla. Po mund nga nesën në në pak. A mujna na me mojt kontakt. E dija e sën e bën se unë e lakt. Ama kur se kthej unë e prap. Bisham tut hat, tjetra më tha. Ty se normal, unë jëm pilota ma ju aeroplan. Jëm tu pi lasi kur alto pa land. Smokin e u gjithë nuk o skan. Ti s'ki me më rrimu kejtë më than. Tash po më shojnë me fake account. Se sën mesin barabar. Ko me fitu unë për jet. Hej, jëm tu në gjithë për pjet. Stani cash nëse më hup. Kur se unë s'ki me gjith. Asi unë e sëma e vërtet. Asi unë e sëma vërtet. Haloni dhimbje të thell. Haloni dhimbje të thell. Së përdi sa me të... Thanks. Gjia, ka gjia. Ja, është... Shumë aftësie madhe me të shti mërena në tavë. Do me thonë kjo po të mërë, dëshu si po të ngrej, a dhe marka onë. Nuk është të tension kryesor, vish biti, po është ma shumë kjo për mi. Qa të qëllime, qa problemi jam që të qysh njerës, kër ja këmë prezentu muzikën ta, më kënë të qysh një vibe, që për në me kënë të tëpër
personale jam, atë në disa kam mujtë në më tonë. Qa e qa ma shumë të përmëllësien që e pas ka ato tonën, abdojmë pak kopje, pak urzo. Vazhdojna me... Vita a fort. Hajde Ghostface Killer, Cobra Clutch. Wow, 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 wow. Aha. Splash! Splash! Apo I nga është madhë liba, pëllon kej. Hajtë vazhdo. Hey, ku jemi? Qëna, aha. Larg inspirimit, nga bllokimi, fytin pitimi, e kam o gjak termocentral dimi, rrym hidrocentral cili, moshniti drivi, shtyn kon të den srepera si mpill before aitit, klima në qof si kober, si shalli rogoves, hajde dali mi dang qëre lucky looking live të ta shproz revole, ma shiris jash normës, ma jash se bëth anores, unë si jom pi tokës, unë jom pi honës, Kosovë jom pi t'honës, unë jom zoni s'honjës, unë jom zoni njonit, unë jom zoni njonës, unë jom zoni revoles, kur bërtas unë bëhet nomi gjojes, kjo ku a jem, ton surrojt, ditën flaj, natën ri, krejt gjasht, krejt rafsh, me klik, krejt bashk, bënën e vis, një pidej nasht, i s'kini kit, dejke e si na vla salio, krejt mraft, si djali zbën nona, as bjen lejleki, unë njëm pinokje që këthy pejs vërteti, vita mar borekin, vita mar lekin, talo gjepin si kur t'begjetit, në vak studentit, ha, jasht kompleksit, ma shiris, jasht kontestit, në bif me mu, t'bëj raket, jasht planetit, s'kini kit i ka six stone, se gaunt letit, ma flowit shtor, shtor, shtot e ma nair universit, s'munet kush me malshuja kum shuvetit njekren, reperat i bojnë shpin sikur, gjek i setem, ta na on të mjek doj të mjek tezet, ku mik pi bolev ilegal, un jam të jetu në zezen, mu s'mun është me mar me men dog, un mina me hun, un mina me shprec, dhvyn lastik, un mina me luk, jom si u i kishën, fyt dreqi, ta shu jeti me digje, ku dhe që shkeli lo gjun bishe, ma shiris, unbelievable me multisyllable, bitur bulli me villin bit ku lidhe mon, dhe si mi undefeatable, cause I leave them despicable, jom fjall jam ron të repodegjisem si miracle, ah, jom njere që fol tri her, kur menan një her, se kom dert, a gabem a drejt, fuck i del ku del, i këthym pi vdekis, i thym pi jetës, ku më sëru karin mo për kur gjo, mu ka bo si kryt e genës, së marrë këtë vale me marrë qmime në festivale, jo marrë me këput kryt e msive si medalje, qa përdo me bo, freestyle më shty, jop, unë jëm ka këshyri me nëzon, dikon kryt me ta thy, po folin balicat, po thonë që jëm bo si kur pivat, e vërtet, veç jëm pidhë qmenën me dy altia si qoti galinë, s'po më njitësht, je larg piktuit, je koshe thjesht që s'mungjitet në albiruit, i mush i drog hund, hip-hopin dhun, mungojnë veç ata që mdhen qoke veqojnë ngur, e nëse s'mgën musë s'pëlqen si qa thëm në përkanga, get the fuck out of here, bitch! What? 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 Ati sa thjesht apo dogën stoqë që vërmeni jo kohën e atina, jo shalën e atin, qa të rima, apo kështu apo dogën shumë thjesht apo... Për shembull, çfarë më nënë për më bërë reper i mirë, apo edhe për një ditë në shujtë se sa në çfarë një uri të vi në pas. A do të më kon shumë en me gjithçka, a çata më mënyrë aty. Jo menimi jam, po është çka është e vërteta, street knowledge. Do të më njoft kulturën ku si jeton. Sidomos për hip hop, of course. Sidomos për hip hop. Ama jo vetëm për hip hop, ti do të më ditë gjithçka, po. Për hip hop, kur do të më prezantoj diçka. Po. Po mënoj përmes fjalëve. Tash kapën shlojna, për shumëllë si kur kjo ku a jem, së e vetën së rojt. Ashtë pethëm, masi është i jemja, që mënëna me boqa deadly combination, njërës e din ku shë e vetën së rojt, e din që e ka kohën, po. Edhe koha jem është njëjtën kohë. Po dhe po për krecët që to? Është pjesë e shumicës kjo që une e foli. Po dhe po dhe kjo për shumëllë, a din për meni aktore kësë sani që shumë pak kotën a njerës që din me boqës si që bëthu të shumë mirë deadly combination, a din është së është baj javë cikjo, për me vazhdu të... We go! Të zhita! Grab me dog, DMX, që nga që ato e? O, madhe! Grab me dog, gjy! Ej, një me sa dalë DMX i bibukin. Ej, shout out to DMX, një me. Ose, më ka shkru, ka shkru vrumë që vetë. Qitore zëza. Qitore pari zëja. Ej, ej, ej. Unë e s'fulli me repera, ti bimi bobat e ty në Yoda. Tha mët me Kate edhe thash kjo e kryme në servisen për matë mirin ever. Hej. Kalzë zhita është përgjigja për shdo pytje. Të mi ta prejnë fytin. Shefin pore për drëm, harroj ne ju mykër. Unë për e shka du, musëm ma kari shka lypët. E dik ta rejnë gjyksin. Mës ma lypa së niko se qëti me konë lypësi. Këta për mshitën të oshpër. Hej, roshën, smet kur gjepa pa i troshën. E kur i poshën, s'por stand posën. Zume ty nglu broshën. Ama ja definë e dhipit tën qaj bjen nërgozën. E, kjo loj e pat një dherë. Ama unë pi qesë, kun pi gjere perat emocional. Si serial tërk, po bujnë pak lek. Po përfunduin dhip në gull. Qesh pa morën emasionin, juve ju jepni në fund.
Qada që bëjmë e t'mi gjith e ndoj për gjys të na sot fitus vësht njonit të na kejt jen fitus vola mo dhe o ka vjen shpet ki mu përbys fit si edhe per ti punën si për këfys t'bëjën e përbër ta paguin mer merin a flow hard so short brist ber peri bitch e mali jen së nëm thuti as njeri se mu ne head ama gojen ty t'a teri një dërges e re lika me paket n'ka ordin t'u hi u në shpet si raket në strad nëse lyp ti me mgjeta pun e let ki me hard qada që t'mburu e pe u thejvsha u në zor Sra pasën një kja kaze une t'hekat Flow i jam t'i bëm besteka, kejt mjekrat Vipat e mija i hjekin vetje lekat Ato bin vet kur njët nuk i tekna Ti s'ke po kur tull bish, kjo nuk kët tull Fakit musën vy shargjeri, bateria gjith full E po shdikën se qa po mëti A din qa m'tha, kallon shumë vjet Edhe t'i s'pas kën druhe qem kon t'u hekon shumë kisës Ma ke po bollin për njërse dhe sa e kuptuva Që ti bëj bitat për lesin Nëse ta jepi unë besin, ma mirë ti moj e shpreshtin Kur shukluj kam jëm dëgu, repira shtën e kujdesin Be careful! Kujdes që gjenë të janë të një do një Janë njëse me mjërësit Së të u koncentru Që kjo shëtësia vetë po mdohet pe kalzan Filojna njërës në shiju, ma pak ma vetë ka një Let's go! Aha, edhe një herë pi qëtë instrumental DMX Da na vet me një qëta a? A ju ka marr malli për njerin e qmenën Që pin me shok thejet e regru në derit nehet Se ka jetën fucked up si Kosova gjenje Plus bër nep mi avire pera venerva Bisha kom po bisha sjen për kur gjot jetën Pos me la em edhe me fri banese E so për dashni, please, për ta më zvet Vi manipulit, veç adin me mqit pite Rutina për mlot, i bon as di sa godina Konina flak me grada, kejt shpina me qina Ato barrel që i kom hup kundre pera dhe plot është se m'kan qit helem salat pulli me lina Jem gati me bo deken, jem gati me bo mut Me krejt veç me kon gut mood me veten E prejki botën pa us vit hi shpula Kure prejki play, thu, doket kon temperatur Maje mën të verestit, desh pa pik teshe Gjakin e nxet nervos gati me pëlcit kreje Familiarisht prijet ndaj ja u ljo kryt në asfalt Mbit me mu s'ka dek me kry një stat It skinny kid aka Aja Bastard Te për hat, klobi me klim ku repin mic Prej se I'm back ten e jam black derit me hem sanak S'ka me po stop me kët fucking hip hop Vesh ma se e the, qëta për me lidhë mua vetën, s'ka me pas tap A e keni vënu vetës një farë qëllime, dere ku e menoni që mëni me arritë You like a lapse, my G Na e din shëpun, a shqyrem qëllime, po saktum, na vesh përnujmë diso smujmë o diso truni blëkën edhe E shëqësin regull me jetë, jetu që një mëdhejt notës, jetu flajt në shtot më nxeset edhe shëqëkit lukët u buzët Shka mo kërkur s'po të gjenë, s'pëtën ku je, jemi mjekër të rrit me edhe qa shërën për ndryshë, qa dhe që vjena e presën, puna e bënd vete yeah. Më një gëmë të borës atletës, së shpejt yeah. Hey. Speak Unë jem shita, aj që livrit shifra Aj që koma shumë rëfime se që ka një priftat Aj që kejt emri ma din, po kishe ju i dhëtë shita Aj që zgijet vet pa hongër komplet kejt ekipa yeah. Se lem kur me dam Okej, tash po shkoj me një valle popullar Lujmi, lujmi remikse Cash me outside, po, qa Cash me outside Okej, cash me outside Njede Batër, që marrë vetë, një kubatër është një kryes që e prej e nëzire info Tek sa shtinën ta me kom qelë që mi shti mrenë në ADN Skinny kid element, bazament, hel me kalem Sistemin periodik, jam detergent permanent Tek u i valen, me një glen, ta e ku i talent Mi gëltit, godhin që e njën edhe me anestezi Lirik si epidemi, vi e utanazi E na kellën panikësi, haj si një gjeneti Qoj tjetër bot me muzik, kur e lëqoj me latonin Mere një ti ngullin pa antonin Kur ti mbedi e lidhesh një si kundut si dreams Malcolm X i përzim shpit me gjëngiz fit me Aleksandrin
Temem le ta din bro, për sy që s'po bojn, për vesh që s'po nin, te din se kurin, për cilin turbia takim, tu him e pil për shpijen, vëshu që me snajpën palim, malkim, me shkrimet që sa do largona, për më tirin, ku jes kini kin, krejt ta që se din, është se une ku shkrujn proces e vuj, alkimin. Skinim e zhitën piqen, vjon si dy kyqe, shtile baritën, vizën pasitën, thyrje masive, shpina shashel njërë si politikan, në karike, në pa. Bosh shashtok, njërë si plac, droga diko, eshtime dhe i palc, vita marrë shpirtin me artë dhe mishin me ashtë si kur kishta me laps, kur vi, po i këtinta me laps, para pak si më nëndë, me një linë, me një vargë, me një vikë, me një... O skinim bre! Yeah. Okej, okay, le të kthehemi tash. Okej, le të... Oh, e të kama dhe njerë për fillimit, kej. Airplane mode mobile, po apet mu më drevë, mran automobil, kape e mu zbil, je, yeah, papin në pil, hu, kape në dhe. Dick so deep, ajo hallo së fill, rin tërë se drit, kejt për ma më sill. Game so free, kejt luja të live. Në qofë të ice, motherfucker freeze okull. Bitch ass, please, orodin njës të kotër. Telling these MCs you can go even harder. Për cheese, vi me një herën bë ma soker. Qka tha, më së ndzej. Qka? Shefo t'i ku dushu në DJ. Je, di një shumë i rap rain. Ju, shit men sa dusha ma s'po t'i blade. Jibi ya, yo, jibi ya, ya, yay. Se mon menerën e fundit kur jim kon straight. Breathe, take a rest, ah, clear the chat. Na borri më relax, ama kur vjen puna bime dhe stres. Kafein për mëngjes, protein për fitness. Saxofon, jam mëngjes, vegetore. I'm not a scot. I'm a fucking god. Could be a puna for the pop. Yippee, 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 yo. Yippee, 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 yo. Yes, and I came from deep as a kiss. Yeah, that's something that's not what you want. A koalo? Koalo. A shkujna, a shkujna me njerë? Po, po. Shkujna bite. Yo, Pierre, you wanna come out here? Come on, Pierre! Ey, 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 yeah, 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 Halo këm kese në break, halo këm e me ti njejt. Ama bërë si s'këm e t'met, unë këm e t'dik. Tu bu lek, unë këm e t'dik. Kur marit në s'ki me gjeti, pion dy e flaj e qet. Së shë hi felun kër shkruje qes, ditën t'em flet. Polën edhe n'tjetër jet, besëm nuk është tani let. Thjesht nuk është e vërtet, ku jën kone, ku po jën. Këm e buni keni tën, tu pi shlifa si keni stën. Një modele in gjëzën, se qaj shflaj që jëm. Asa jo vet nuk e pesën, ajo është për mu një herë. Unë të ajo për jetë jam. Kuzin gjit, bling bën, sy një kur ti nuk ma shtrën. Ti e fake si silikon, ti në stëbesh imi tën. Që sa hypëm na nat, e që e me klik na kur s'don. Ki me plëg mu gjatë njovës, unë veç jem pun t'jolli lojës. Unë s'jam ylli e strodës, unë s'jam ylli e strodës. Mu në dhezi, unë e kyshen, me letrat kontrotus. E piknoshen një ka dosh, a jem tha mu se frytimin. Që te pe dritores, dhe bitch do këtu mësh. Unë e du porën gjithmon, besëm jem njeri vendësht. Rulli big body u trësh, e me shifra jem un plus. Unë kur ty nuk t'bëj dës, ki ku zhin t'u ga dusës. E ti porën nervës, je, halon njejti. Vjeni në olë që klik tam nuk jeti. Këta i myti hejti. Kure po në ditën tam e më shopit qa blejti. A duri që deli jem në për rusën e lo. As një herë në trepin. Paguj një mi edhe arren një morën të designeri. Gje, halo i njeti. Vjeni në olë që klik tam nuk jeti. Këta i myti hejti. Kure po në ditën tam e më shopit qa blejti. A duri që deli së në lo. As një herë në trepin. Paguj një mi edhe arren një morën të designeri. Gje, gje. Fake se silikoni tha. Edhe ty marrë të lëshove një dësnime. Lëshove një kojnë stvorte dikosh. Nisë ti tybe. Nga. Nga kom bo pa qëllim. Që kjo është... Që a beni? Ha? Kalzaj ti. A ju ka bjën shmina? Gjuni. Hajde, let's talk some... Motherfucking hip-hop. Hip-hop, baby, hip-hop. Wow, wow, wow. Kjo është të ime gnur e frenë. Stunt 101. No, po pëtë anim. Ajë, ti makë nërë masanere. Gjëtë si një rrug me i. A fucking medicine kur në trukë këm shi.
Një botë që se den kër koshku unë një ku marë Frymë shlirë dhe gjoj që t'si se njerë më shojnë si një trup që e prekin U shtonë menet e me jonë si rrugë ma t'flisht atë qeri Plot depresion, stres, si me pas një milion tonë shpin Hec të unë gjitë për sukses U jetë unë trok shpejt, am gënë daj young se i kom plok krejt Ka një herë e u rej që jëmë konë spermatozoidi ma i shpejt E jonë morë gëto knat, tu kap shumë molla ngur si ademi me mkat Kom kap shumë molla shumë që jëmë tu i vujtat E shështë të pak është një jeton parojs Ku gjoj pak pis pe i kësoj kohet brosht Po para se me dek talo një legacy Si një fucking ozus me kejtë si qa e mqi E lindi prap të tete se tëllë i shumë feel Se undes me trup, po kur si energy Gjens Hajde këtë ure vrejnë O kam pëlqen që e tu jep Kuptim disa saneve që Hip hop në vitën gjithë qysh Do më tonë kështu si buka That's what we're trying to do my friend Ah, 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 Falne Jën kon trep Të falju tulla Muzika gjithu kon hëbi e Liga u kon puna S'punoj kërën për shet Si jëmi mirë me pranu urna Tash du fishim ka paguna Që kun ka prumu rruga Stillën trep si jen anguna Jën të bolë si NBA Si Kobe jën të fade away Niko ka mungu mu kejt Për tash e kua i bona kejt Jën porja re Ty mujt bej 30 gram Fërë dvej Gjinja s'kan di qa o robi Desa ju kon pruun hejz Hede koshi jën se frët Mu gërdit mu strejnë Thirëni tjetër plëg Ra mali mirë mas meje Gjithi më konë në flaj qytet Gjithi më konë në kualitet Mës mund vetëm a jem tuk Bish jem tjetër planet Për të dhipa më kanë thonë ju Aman men tash nuk e mojnë Ta mar kejki nuk për dhurë Snon a disa të mi të hojnë Thire klikën olimpijot Snollem dok mas por së ngoj 200 dash së na nalën as doj Skora dorë që mu om kop Ski me mpoti kur më prong Dojt i një im na në tor E kit way të dy në bor Tmojë quta fentamin Kejt repera merë mi Thirë mu për maltrimi Këm dy telefona I shola dojt nuk nin Tu palu të dhën kushin Se bë kit sem se o kul Po mu ka bu rutin Dë zona jën me një lin Peni zetën në repit Peni vetën në repit Yeah Një kjubët në ke këmë në qaf Aja është e lirë Si vënën e prong Njekën e porës Në fond, si na me kipi, thuna na bond Se i vet, jem gjith me grëp Nëse jem vet, me tolje dhe në këp Kush fosh nga luja shte hëp Kej dizajnë, qa vishë jem trëp Hypin kup, qmimin e nol Për të rrut, jep e komond Për kit pol, ka dek një gold Tu bëdim soz, u shita dhe gold Tu shpërlo lek, si me konsult Mëse ty dyher, s'kena kur buk Slengon tem, gjith ka ne për but Hapen dhe buthe dhe presri kur Yeah! Why is he doing that? Lojet flojit në rana sos një minuta, sa ke, a? Ava 2 minuta, a? Dikush një flojt o njetër, a me dhe? Gjia është që si që Gjia është që si që i shtu nga 3-4 kong në nadite A ka nëj moment kër Së më në shme shrujt, jo nëj moment për një avë, dy avë, një muj, zdi vjen edhe A jo, a? Korrish, gjithë dit gotë shrujt, vishë 2 dit trim duhet Sha bërë kur së shkru, me nënë qa me shkru, i garantë Qështë përdu? Po ajde, gjithë sen qa më dohë mund ditë, nëmë ishë më nëmi interpretu Abde nuk ka puna që vesh me morëm i burima e sen Abde nuk ka nëjtë teknikë caktume Ko rose ku edhe freestyle me mi, po abde në është punë momentit Nësën qa të vibe Vjen shambull njerë i këshyri, abde në Kënë që më jepë shpirë sa në, së në që vesh me rimu, së letë me rimu mu, abdin Po më kërëvën, emitën, punën, sa rima ko, abdin Po shpirë të nuk është, në që ato këshyri Edhe më sarat i vodka me liman, se gjithë shysh Po, e ka në shumë Njejtë për du me të vetë edhe ty puna, a shkru në dhe të non stop? A je non stop të shkruj, të menu veç qa me shkruj, qa me bo? Do më thonë prej momentit që une i shkeli syt edhe dhe sa flaj për dit Of course, this is adin që a une e bëj për dit që kjo është ka du me bo Ame në nëna e tem caktume, Edhe te ki me ndjenjën tone është thjesht comes itself, adhe në delpi vetit që ashtu Veç më sërqa kështu kak se nëjnë alë Facebooki për shka kë A vëdhe veç bita, po? është që e menoj e momentit, menimit momentit Shë njerëz, shë në rrugë Menoj për situata që jenë të ndodhë në ashta politikë Veç te pas keni farseni me qitë një kontekst pak ma funny, do me thonë Më në unë jepë në gjyrën funny për shka edhe Që unë e kom preferu me temë është edhe imaginatën Se të pakten që të kom qef me po vetën se Që imaginatën zhjegu me shumë ja, po vërrejt edhe në tekste për një me A vazhdojmë?
Asko mo? Harxhuna? Qysh më harxhun vita? Se kem të knasi. Ja, falemderit shumë. No name dhe zhita zjarë, përveç që repera shumë smut edhe shumë djemë të mirë, djemë të real. Adim për një me, kom qef me pas kësi repera në emision, edhe mi promovu shumë e ma shumë. Edhe ju dëshëre shumë sukses, kështu padasht me thonë atë klishim, po i shala ju shumë so ma naltë, se pas ke njës qka me kalzu, pas ke njës qka me repovatë, dhe pas ka njërë qka me mësu për juve. Faleminderit gjithë, vlerësojmë shumë. Faleminderit njëherë për ti për sukses, inshallah takojmë dikon mas nalte. Po merë ka dalë këtej bash. Okej, këtu e përmbyllim freestyle show për mushimin e intervistës, tani për çefin programin xhesit kështu. Gjithçysh edhe kisha dashur mi shout out këta ata, domethënë që janë të na përcjell, kemi shumë shok dosta njerëz që po na shkruajnë. Aparata që s'na njohin, besoj që s'kohet dhe problem. Ja, pësësaj ma problem është nështë njohet njështë, sidomos komunitetet i popit prej sonte. Që s'pëdua s'me bu për Instagram, s'ku rëzëve është problem, o që ka morë dikosh me kësi freestyle atë furtë, vëllo, po ka zërën pak, mështë se modest, mas një vjetë, referimi, ja modestia ka dek, ma. Problem, po t'ka zëj, problem këna minë që i drepiraj. Let's see what happens. S'po folim, a shumë, veç për mbyllim. Tá bom, ó.